Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme do t'ju tregoj një pjesë të koleksionit tim të bijuve. Dua të falenderoj Alesjen e cila më erdhi në ndihmë këtë ide. Kur ma tha në fillim, thash ok, super, por pastaj pash që kisha pak si shumë. Edhe video do dilte shumë e gjatë, duke qenë se unë edhe do shpjegoj diçka. Prandaj vendosa që t'i ndaj në pjesë, edhe sot do të kemi koleksionin e vëthëve. Vëthët janë një nga aksesorët që unë përdor pak më tepër, prandaj vendosa që të ndaj ato të parat. Më vonë do të kemi varset dhe më vonë do të kemi unazat dhe bërzulyqet bashk, duke qënë se ato janë në një sasi më të vogël. Okej, nëse jeni kurioz të dini, të shikoni, diqni videon. Nga t'ja njës. Okej, atër, dua t'jap prioritet këtyre vëthve nga Blue Rene. Është një faqe shqiptare, handmade, që mi ka dhuruar këto që kur kam qënë në fillimet e mija dhe akoma i kam, sepse më pëlqejnë shumë edhe janë vëth shumë të bukura verore. Më pëlqen t'i përdor gjatë verës. Të parat janë këtu me këto lule të lezetshme bëjqeli. Duhet të mi keni parë në qofë se keni kohë që më ndiqni. Unë edhe do t'i provoj në këtë mënyrë dhe mund t'i shikoni më mirë. Okej. Ja, se si duken. Janë shumë të lezeqme për verës. Sërisht nga Blue Rene, kemi një palë të tjera dhe janë këto të kuqet. Këto faktikisht i kam vënd qik më rrallë, por më pëlqejnë goxha edhe këta. Dhe, ja, të kjanë edhe këto, shumë cute, apo jo. Ta është jetë e mija, gjithësësi. Tani do të kaloj të kë disa të tjera. Janë këto që nuk e di sa kohë kam që i kam. Që ku kam qënë në universitet, i kam pas bler të kë qamët. Kur kam qenë adoleshente, kam qenë shumë e fiksuar pas vëthve dhe blia shumë, dhe shumicën i blia tek çamët, shtu që disa i kam hedhur, disa i kam dhuruar, dhe disa i kam ruajtur, këto janë ndër ato që kam ruajtur, sepse më kanë pëlqyer shumë dhe vazhdojnë të më pëlqejnë, duken shumë shik me këto gurat. Edhe nuk janë nxirë, me thënë të drejton, nuk është të ka qëlluar material shumë i keqë. Vëthë tjera të cilat i kam blerë sërish të këqamët, edhe këto para shumë kohësh, si që thash disa i kam ruajtur, edhe këto janë ndërto, janë këto sërish të kështu me gura, sa i pas në ngellin qimkë. Nëjse, s'poja e që do tani se është nga truar, por këto janë. Dhe ja t'i provojmë, edhe këto nuk qënë kanë nxirë, pavarësisht se kanë shumë ko. Edhe janë kështu. Kam një palë të tjera që i pata marrë tek Stradivarius, por që këto si kur kanë marrë një qikë si një gjyrë, janë këto rrethore, dyshe. Nuk do t'i vësë, nuk është se më pëlqen dhe ajë shumë, por gjithsesi nuk më pëlqen vëthët që kam marrë në për këto dyqanet këshu. Stradivarius, këtoni dhe të këtoni kam marrë gjitha, të ka i parfua në dzihen. Këshu që më mi mos i argjoni farë lekët me këto edhe blini me ndo një vënd tjetër. Më pëlqen që t'jen pak më të mira. Kam edhe këto që nuk i mbaj mund se ku i kam marrë. Nuk i mbaj mund fare.
Edhe këto më pëlqejnë shumë. Nuk është se janë nxirë, po edhe siç kanë qenë në fillim, nuk janë. Këto i ka marrë, më duket tek ajo collection. Si e ka emrin, është një dyqan në Muslimshire që nuk po më kujtohet emri, por janë nice edhe këto. Vazhdojmë. Kam një palë që nuk i kam vendosur kur, janë këto, edhe dhe shpresoj t'i vendos të verë, më duken shumë verore. Këto i kam marrë në eBay. Edhe në eBay kam marrë goxha kështu bishu, disa janë prishur, disa nuk janë prishur, por kështu. Duken shumë të lezetshme. Do vazhdoj sërish me vëthët e eBay-t, edhe janë këto, këto, me gura jeshil. Tani, kjo duket më mirë, apo kështu duket më mirë? Ja, si duken të vendosura. Perfekte për ndonjë make-up jeshil, apo për ndonjë veshje jeshile, ose ndonjë çantë. Sërish me eBay. Që të bëj, ka vast lezetshme dhe janë lirë. Fundja nuk është se do t'i vendos shumë. Janë këto, këto i super adhuroj për veri. Super, super adhuroj. Besoj se mi keni parë, këto vëth kanë frymëzuar shumë luke në Instagramin tim. Edhe më pëlqejnë shumë. Në fakt nuk është se i mbaj më kaq që të më dhenj vëthët, i preferoj më tepër për të krijuar luket në Instagram, po dikur i kam pas mbajtur. Sërish tek eBay. Janë këto, edhe këto janë shumë të lezetshëm. Nuk e di sa herë mund t'i kem vendosur këto. Këto besoj janë të fundit nga eBay. Këto kanë marrë shumë pyetje dhe pëlqime. Dhe janë këto. Këto i kam bën goxha dhe më pëlqejnë shumë. Dhe gjithashtu edhe këto kanë inspiruar shumë luke. Të kalim nga veshje tjetër, se ky shkreti sigur s'ban më. Tani kam edhe një palë vast të tjera, po nga ai dyqani që nuk jam baj mend emri në Muslimshire, janë këta. Super cute edhe këta. Kjo është një çik ngjyrë që do kombinim. Vëthët e tjera janë nga Daros Accessories, mi kanë dërguar, janë këto perlat që ju mi keni parë shumë shpesh, nuk po i vendos sepse këto i keni parë të freskta. Janë këto të kuqet që janë perfekte për festat, edhe këto i kam vendosur goxha shpesh. Dhe në fund, po nga Daros, janë edhe këto me hënën, si një moon child që jam, sigurisht që do kisha dhe një palë vëth të tila. Nuk po i vendos më, sepse po më dhëmbin shumë veshët. Kam një palë vëth që mi ka dhuruar motra të Zarës, edhe janë këto me guacka. Besoj se edhe këto mi keni parë goxha shpesh, sidomos gjatë verës, i kam vendosur shumë, edhe më pëlqejnë
shumë. Dhe një palë vëth të tjera nga Just Fjo Accessorize me kristale. Këto janë me amethyst, që mi ka dhuruar Kunata. Edhe këto besoj se mi keni parë, këto më pëlqejnë shumë. Tani do të kalojmë tek koleksioni i fundit, që janë vëth pak më të mirë edhe pak më të shtrenjt. Kam këto të voglat me sy, të cilat i kam marrë tek Klisheja. Do mi keni parë këto sepse i kam vendosur shumë shpesh. Njësoj si këto kam edhe pasy, do me thënë thjesht gura. Dhe sërisht nga Klisheja kam një palë vëth që ju i keni pëlqyer shumë dhe që unë i kam vendosur shumë shpesh. Janë këto të voglat që kanë një perlë, kanë edhe një guack në fakt, por që unë ja kam hequr guackën edhe mbaj vetëm perlën për të dukur më pak e ngarkuar, por ja si janë edhe me këto guackën. Këto janë çelik edhe nuk nxjihen edhe kur lagesh. Dhe të fundit kam dy palë vëth nga Swarovski. Janë këto, që janë vëth pak më fin. Po i vendos këto. Janë edhe këto po nga Swarovski që shkojnë me çdo gjë dhe mua më pëlqejnë shumë këto. Okej, ky ishte i gjithë koleksioni im i vëthve. Shpresoj, besoj të mos kem harruar gjë dhe po kam harruar ndonjë nga këto të vocklat fare, ndonjë thjesht gur apo diçka që nuk e di se ku e kam. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Nëse ju ka pëlqyer, ju lutem komentoni poshtë që unë të vazhdoj të bëj edhe pjesët e tjera me bijutë të tjera, pra varset edhe unazat. Bashk do të shihemi në videon e radhës, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të më ndiqni në Instagram. Kalofshi bukur! Mua!